Greqia insiston e lirimin e Fredi Belerit. Në një intervist për kanalin shtetëror, ministri i jashtëm i Greqis Georgos Gjera Petritis ka kritikuar autoritetet shqiptare për arestimin e kryetarit e Himarës. Madje ai ka ironizuar qendrimin e Tiranës zyrtare duke thënë se ka bërë një autogol. Paraburgimin Belerit është i palishëm dhe cënon shtetin e së drejtës, qeveria greke që në fillim ka ndërmarrë një sër nismash jo vetëm për lirimin, por dhe për betimin e Belerit. Jam pikërisht këto që çojnë në një tension të përshkallëzuar, me mënyrën se si po funksionon pala shqiptare ka bërë një autogol. Ministri grek ka paralajmëruar se në rast se Beleri do të shkarkohen nga posti kryetarit, do të nxiten më shumë tensionet mes Shqipërisë dhe Greqisë. Çdo shkarkim i mërgimtarit grek nga posti do të nënkuptonte një përkesim serioz të marrëdhënieve greko-shqiptare. Nuk ka se si të vazhdojë procesi i antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian kur ka një shkelje të tillë. Mënyra e trajtimit të çështjes përbën një pengesë serioze në rrugën e Shqipërisë drejt familjes evropiane. Qeveria shqiptare ka insistuar se kjo çështje i përket institucioneve të drejtësisë. Beleri u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve vendore të 14 majit.